Janë arrestuar 6 persona të dyshuar për krim të organizuar dhe posedim të substancave narkotike në aksionin e prokurorisë speciale dhe policisë së Kosovës. Aksioni ka ndodhur me kontrollën në disa lokacione në rajon të Prizrenit, teksa përfshin një hetim disa mujor para prak. Gjatë këtij aksioni janë arrestuar 6 persona mbi bazën e dyshim se kanë kryer veprat penale, pjesëmarrje ose organizimi grupit kriminal të organizuar nga Neni 277, lidhur me veprat penale, blerja, posedim apo shpërndarje dhe shitje pa autorizuar e narkotikeve. Nga Neni 267, lidhur me Nenin 275, ka njoftuar prokuroria ndërmjet një komunikate. Inicialat e personave të arrestuar janë SHK, AK, GH, NJ, KM dhe AM, dhe me të njëjtit prokuroria speciale ka caktuar masën e ndalimit për 48 orë për të vazhduar më tutje me masa tjera.